Bashkëpunoj me Çilin, kush është Said Fishta, kandidati Partisë Socialiste për deputet në Shkodër. Së bashku me botuesin Henri Çili është arrestuar dhe ish kryetari i komunës së Velipojës, Said Fishta, njëkohësisht biznesmen në fushën e ndërtimit. Mësohet se Fishta hetoi në gjendje të lirë për 9 pallate që po ndërtoheshin në mënyrë të paligjshme në Velipoj. Pavarësisht se u mori pandehur për lejen e ndërtimit, Said Fishta vazhdoi punimet në këto godina. Ndërkohë vetëm pak kohë më parë, prokuroria vendosi sekuestrin e ndërtesave, ndërsa në mbrëmje urdhëroi ndalimin e biznesmenit që ishte edhe kandidat për deputet i Partisë Socialiste në Shkodër në zgjedhjet e fundit parlamentare. Sipas informacioneve, arrestimi u krye me urdhër të prokurorisë së Shkodrës. Investimet e biznesmenit Fishta. Prokuroria e Shkodrës ka zhvilluar fillimisht hetime për shpërdorim detyrën ndaj antarëve të Këshillit të Rregullimit të Territorit (KRRT) të komunës Velipoj, në bazë të të cilave u krijuan dyshime të arsyeshme se nën zyrtar përfshir dhe ish kryetarin e komunës Velipoj kishin dhënë në kundërshtim me ligjin disa leje ndërtimi në favor të Fishta SHPK. Në bazë të atij hetimi, KRRT-ja e komunës Velipoj i kishte dhënë Fishta SHPK leje ndërtimi për ngritjen e disa godinave pjesë e një kompleksi turistik. Por në bazë të veprimeve procedurale rezultoi se këto leje ndërtimi ishin dhënë në zonën bregdetare, të cilat duhet të miratohen nga Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit e KRRT-së së komunës Velipoj, tashmë janë në proces gjyqësor për të cilin akuzohen nga Prokuroria e Shkodrës për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Gjatë veprimeve hetimore të zhvilluara ndaj zyrtarëve të komunës, të cilët aktualisht janë të pandehur, Prokuroria e Shkodrës njoftoi zyrtarisht edhe administratorin e Fishta SHPK Shtetasin Said Fishta se leja që ai kishte marrë për ndërtimin e kompleksit turistik ishte e paligjshme dhe nuk mund të vijoheshin punimet e nisura për ngritjen e godinave. Por nga veprimet e kryera në teren, rezultoi se objekti Fishta SHPK, pavarësisht se ishte në djeni për parregullsi në lejet e ndërtimit, ka vijuar punimet në këto godina. Gjetur në këto kushte, si dhe për të ndërprerë vijimin e paligjshmërisë, Prokuroria e Shkodrës në kuadër të hetimeve që po zhvillon ndaj administratorit Said Fishta për veprën penale ndërtim të paligjshëm, mori leje nga gjykata për të vendosur sekuestron preventive për ndërtimin e zhvillim si më poshtë. 2 pallate 6 kate mbi tokë, 3 pallate në ndërtim aktualisht në katin e 4-të, 3 pallate në ndërtim aktualisht në katin e 3-të, 1 pallat në ndërtim aktualisht në katin e parë. Në bazë të lejeve të paligjshme të ndërtimit, godinat planifikoheshin që të ndërtoheshin deri në 6 kate.